nukka dyshim se atyre që e mohojnë besimin dhe vdesin mos besimtar, nuk do të pranohet asnjë shpërblyes, edhe sikur ajo të ishte sa e tërë toka e mbuluar me arë. Ata i pret një dënim i dhëmshëm dhe askush nuk do t'i ndihmoj. Nuk keni për të arritur për kushtimin e vërtet, derisa të ndani lëmosh nga ajo pasuri që e doni. Çfarë do që të ndani, Allahu e di mirë atë. Të gjitha ushqimet kanë qenë të lejuara për bijtë e Izraelit, përveç asaj që Izraeli ja ndaloi vetes para shpalljes Teuratit. Thuaj o Muhammed, silleni Teuratin dhe lexojeni atë nëse thoni të vërtetën. E kushdo që shpif gënjeshtra për Allahun, pas kësaj ai ka kaluar nga e drejta në të shtrembrën. Thuaj o Muhammed, Allahu thot të vërtetën, prandaj ndiqeni fen e pastër të Ibrahimit, i cili nuk ishte i dhujtar. Me të vërtet, faltoria e parë e ngritur për njerëzit është ajo në bek ke mek e bekuar dhe u dhërëfyës për popujt. Në të ka shenjat të qarta që janë vendi i Ibrahimit me kami Ibrahim, fakti që kush hynë në të është i sigurt, dhe vizita për haqë e kësaj faltoreje e cila është detyr, për këdo që ka mundësi ta përbaloj rrugën, e kush nuk beson, Allahu nuk ka nevoj për askënd. Thuaj o Muhammed, o i tharët e librit, pse mohoni shpalljet e Allahut, ndërkohë që Allahu është dëshmitari çdo gjëje që bëni? Thuaj o i tharët e librit, pse pengoni nga rruga e Allahut atë që beson, e përpiqeni ta shtrembëroni atë rrugë, ndërkohë që jeni dëshmitar se kjo është rruga e vërtet. Dijeni se Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprave që ju bani. O besimtar, nëse i bindeni një grupi nga ata që u është dhën libri, ata do t'ju kthejnë në jo besimtar, pasi patët besuar. E si mund të mos besoni kur juve ju lexohen shpalljet e Allahut dhe midis jush ndodhet i dërguari i tij, kush mbahet fort pas fesë së Allahut, sigurisht që është i drejtuar në ull të mbar. O besimtar, kjeni frik Allahun, ashtu si i takon ati, dhe vdisni vetëm duke qenë musliman. Të gjithë, mbahuni fort për litarin e Allahut Kur'anin, dhe mos u përçani. Kujtoni dhuntin e Allahut për ju, sepse, kur ishit në armiqësi, a i pajtoj zemrat tuaja, e nësajet të dhuntisë së ti u bët vëlezër, dhe ju ishit buz greminës së zjarit, ndërsa a i ju shpëtoj prej saj. Kështu, Allahu ju a shpjegon shpalljet e veta, që ju të drejtoheni në udhën e drejt. Le të dalë prej jush një grup që të thërras për në mirësi, të urdhëroj për vepra të mira e të ndaloj prej veprave të shëmtuara. Këta njerëz do të jenë të shpëtuarit. Mos u bëni si ata që
Pasi u erdhëm provat e qarta, u përçan dhe u grindëm. Për këta do të ketë dënim të madhë ditën e kiametit, kur disa fytyra do të zbardhen, e disa të tjera do të nxihen. Atyre që do të nxihet fytyra, do të thuhet: Vallë, ju mohuat pas besimit. Atëherë, shijoni dënimin për shkak se nuk besuat. Kurse ato fytyra që do të zbardhen e do të shkëlqej, do të jenë në mëshirën e Allahut në xhennet, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Këto janë vargjet e Allahut, që ti lexojmë ty me të vërtetën, dhe Allahu nuk i dëshiron askujt pa drejtësi. Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë, dhe tek Allahu do të kthehen të gjitha çështjet. Ju jeni populli më i mirë i dalë për njerëzimin, sepse ju urdhëroni që të bëhen vepra të mira, i ndaloni të këqijat dhe besoni Allahun, sikur i thtarët e librit të besonin, do të ishte më mirë për ata. Ka prej tyre besimtar të vërtet, por shumica e tyre janë largë udhës së drejtë. Ata, përveç lëndimit, nuk mund t'ju dëmtojnë juve. Nëse ju luftojnë, ata do të kthejnë thembrat të mundur dhe pastaj nuk do të ndihmohen. Kudo që gjenden, ata janë të kapluar nga poshtërimi. Vetëm nëse kanë ndonjë mbrojtje prej Allahut apo prej njerëzve, ata merituan zemrimin e Allahut dhe do t'i kaploj mjerimi. Kjo ishte për shkak se mohuan shpalljet e tij dhe pa kur farë të drejtë i vrisnin profetët. Kjo ishte për shkak se ata nuk u bindën dhe i kaluan kufit në të këqija. Megjithat, ata nuk janë të gjithë një lloj. Disa nga i thtarët e librit janë në të drejtën. Në orët e nata lexojnë vargjet e librit të Allahut dhe falin namaz. Ata besojnë Allahun dhe ditën e kiametit. E urdhërojnë të mirën, e ndalojnë të keqen, dhe nxitojnë për të bërë punë të mira. Këta janë ndër të drejtët. Çfarë do të mire që të bëjnë? Nuk do t'ju mohohet shpërblimi. Allahu i di mirë të devotshmit. Ata që nuk besojnë, nuk do t'i mbroj asgjë nga dënimi i Allahut, as pasuria e tyre, as fëmijët e tyre. Ata do të jenë banorët e zjarrit të xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Gjithçka që jo besimtarët shpenzojnë në jetën e kësaj bote, i përngjan erës së akullt, e cila godet të lashta të ndonjë populli, që i ka bërë dëm vetes dhe u azhduk të lashtat. Allahu nuk u ka bërë padrejtësi atyre, por ata i kanë bërë padrejtësive të vetes. O besimtarë, mos zgjidhni për miq dhe këshilltar të afërt njerëz të tjerë jashtë gjirit tuaj. Ata nuk ngurojnë që t'ju bëjnë dëm. Ata dëshirojnë që të vuani. Urrejtja shfaqet në gjithçka që del prej gojës së tyre. Kurse ajo që fshehin në zemrat e tyre është edhe më e madhe. Ne ju a kemi shpjeguar vargjet e Kur'anit
nëse jeni njerëz që kuptoni. Ja, ju i doni ata, por ata nuk ju duan juve dhe ju i besoni të gjitha librave ndërsa ata jo. Kur ata ju takojnë, thonë, edhe ne besojmë, e kur mbeten vetëm nga mlefin da jush, ata i kafshojnë majat e gishtave me dhëmbë, thua ju. Plasni me mlefin tuaj. Vërtet, Allahu e di mirë që kanë në gjoksat e tyre. Nëse ju vjen do një emir, ata i brengos, e nëse ju gjen do një keqë, ata gëzohen, por nëse ju duroni dhe ruheni nga gjynahet, dinakrit e tyre nuk mund t'ju dëmtojnë as pak. Vërtet Allahu ka dijeni për çdo gjë që punojnë ata. Atë mëngjes kur ti, o Muhammed, dole nga shtëpia jote për të caktuar besimtarëve vendet e luftës, e Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Dy grupe nga ju menduan të ktheheshin prej frikës, ndonse Allahu ishte ndihmues i tyre. Andaj besimtarët letë mbështeten vetëm te Allahu. Allahu ju ndihmoi në Bedër, kur qetë të pafuqishëm. Andaj friksojuni Allahut për të qenë falënderues. Atëherë ti, Muhammed, u thoshe besimtarve, a nuk ju mjafton ndihma e Zotit tuaj me 3000 engjëj të dërguar? Po, por nëse ata ju sulmojnë, bëhuni të dërueshëm dhe të dëgjueshëm, dhe Zoti juaj me njëherë do t'ju dërgoj në ndim 5000 engjëj me shenjë të dalluar. Allahu e bëri këtë që t'ju sjell lajmin e gëzuar dhe që t'ju aqetësoj zemrat. Vërtet, fitorja është vetëm nga Allahu, i plot fuqishmi dhe i urti. Gjithashtu Allahu e bëri këtë edhe që të shkatroj një pjesë prej atyre që nuk besuan, apo t'i turpëroj. E kështu të kthehen të humbur. Ti nuk ke asgjë në dorë. Nëse do t'ua pranoj ai pendimin, apo do t'i dënoj, se ata janë vërtet keqëparës. Allahu t'i përket gjithçka që gjendet në qiej, dhe gjithçka që gjendet në tokë. Ai fal këtë doj dhe dënon këtë doj. Allahu është falës i madh e mëshirë plot. O besimtar, mos pranoni kamat të shumë fisht mbi kamat. Kieni frikë Allahun që të shpotoni dhe ruajuni zjarrit i cili është përgatitur për jo besimtarët. Binduni Allahut dhe të dërguarit për të shpresuar mëshirën e Allahut. Nxitoni drejt faljes së gjunaheve nga Zoti juaj dhe xhenetit, hapësira e të cilit është sa qiej të toka dhe që është përgatitur për të devotshmit, të cilët japin lëmosh. Edhe kur janë në mirëqenje, edhe kur janë në vështirësi, e mposhtin zemërimin dhe u afalin fajet njerëzve, Allahu i do bamirësit. Për ata që kur bëjnë vepra të turpshme dhe i bëjnë dëm vetes, e kujtojnë Allahun, i kërkojnë falje për gjunahet e tyre, e kush i fal gjunahet përveç Allahut? Dhe nuk ngulmojnë me vetdije në gabimet që kanë bërë. Pra,
Për këta, do të ketë si shpërblim falje madhështore të gjunave, nga ana e Zotit të tyre dhe kopshte në për të cilët rjedhin lumej, dhe ku do të qëndrojnë për herë. Sa shpërblim i bukur është ky për ata që punojnë vepra të bukura. Para jush kanë kaluar shumë shembuj, popujsh, nga djekësit e pejgamberve që ju ndodhi ajo që po ju ndodhë edhe ju. Prandaj, udhëtoni në përbot dhe shihni si ishte fundi i atyre që i përgënjështruan pejgamberët. Këto janë lajme të qarta dhe udhërrëfyëse për të devotshmit. Mos u likështoni dhe mos u pikëlloni, sepse ju gjithsesi jeni më të lartët nëse jeni besimtar të vërtet. Nëse ju ka goditur ndonjë plagë, edhe popullin armik e kanë goditur të tilla plagë. Ato ditë fitoreje dhe humbjeje ne i ndërrojmë midis njerëzve, që Allahu t'i dalloj besimtarët dhe për t'i bërë disa nga ju dëshmor, Allahu nuk i do keqbërësit. E kështu, Allahu i dëlir besimtarët e i shuan jo besimtarët. A mendoni se do të hyni në xhennet pa i provuar Allahu ata që kanë luftuar prej jush dhe pa i provuar ata që kanë duruar? Ju e dëshironit vdekjen para se të balafaqoheshit me të, dhe ja pra, ju e pat atë me sy tuaj. Muhammedi është vetëm i dërguar para të cilët ka pasur edhe të dërguar të tjerë. Nëse ai vdes ose vritet, a mos do të ktheheni ju prapa? Kushdo që kthehet prapa nuk i bën kurfar dëmi Allahut, dhe Allahu do t'i shpërblej falënderuesit. Çdo shpirt vdes vetëm me vendimin e Allahut në kohë të caktuar. Kush dëshiron mirësitë e kësaj bote, ne do t'i japim atij prej saj. Ndërsa kush dëshiron shpërblimin e botës tjetër, ne do t'i japim atij prej saj. Ne do t'i shpërblejmë mirënjohësit. Sa e sa profet, bashkë me shumë besimtar të vërtet, luftuan, e me gjithat nuk u përkullun para goditjeve që morën në rrugën e Allahut, as nuk u dobësuan, e as nuk u nështruan. Allahu i do të dëruarit. Ata vetëm thoshin, o Zotin, na i falë gjunahet tona, dhe te primin në punët tona, na i forco këmbët në istikam, dhe na ndihmo kundër popullit jo besimtar. Dhe Allahu u dhuroi atyre shpërblimin e kësaj bote dhe shpërblimin më të mirë të jetës tjetër. Allahu i do punë mirët. O besimtar, nëse u bindeni jo besimtarve, ata do t'ju kthejnë prapa në të pafe, e ju do të jeni të humbur. Por Allahu është mbrojtësi juaj dhe ai është ndihmuesi më i mirë. Ne do të mbjellim frikë në zemrat e jo besimtarve, sepse ata adhurojnë veç Allahut gjëra për të cilat ai nuk ka sjell kur provë. Vendbanimi i tyre është zjarri, e sa vend strehim i shëmtuar është ky për keqëbërësit. Vërtet Allahu e plotësoj premtimin e vetë, kur ju me vullnetin e ti e thyet armikun. Por, kur ju u friksuat,
u grindët midis jush dhe kundërshtuat profetin, pasi ai ju tregoi atë që pëlqenit. Allahu e tërhoqi ndihmën e vet. Disa nga ju dëshirojnë këtë botë, ndërsa të tjerë nga ju dëshirojnë botën tjetër, pastaj ai, për t'ju sprovuar, bëri që të zbrapseni para armikut dhe pastaj sigurisht që ju afali atë gabim. Allahu ka mirësi të madhe për besimtarët. Kur ju morët malin dhe nuk i vinit vesh askujt, të dërguarin e kishit prapa e ju thëriste. Allahu ju dënoi me dëshpërim pas dëshpërimit, që të mos pikloheni as për atë që ju doli duarsh, as për atë që ju goditi. Allahu di gjithçka që punoni ju. Pastaj, pas dëshpërimit tuaj, Allahu ju dërgoi qetësin, një gjumë që kaploi një grup prej jush. Kurse grupi tjetër hipokritët kujdesej vetëm për veten, duke menduar për Allahun të pavërtetën, ashtu si mendonin paganët, ata thoshin: ku është fitoria që na ishte premtuar? Thuaj, o Muhammed, të gjitha janë në dorë të Allahut. Ata fshehin në vete atë që nuk duan të ta shfaqin ty. Ata thoshin: sikur të pyeteshim ne për këtë gjë, nuk do të vriteshim këtu, thuajo. Edhe sikur të kishit qenë në për shtëpi tuaja, prap se prap atyre që është shkruar të vriten, do të dilnin në vendin e vrasjes. Allahu e bëri këtë për të provuar atë që keni në krahërorët tuaj dhe për t'ju pastruar atë që keni në zemrat tuaja. Vërtet, Allahu e di mirë se ç'keni në zemër. Ata prej jush që kthyen shpinën ditën kur u ndeshën dy ushtrit, në të vërtet djalli i shtyu në gabim, për shkak të disa gjunaheve që kishin bërë, për në të vërtet Allahu u afali gabimin, sepse Allahu është falës i madh dhe i butë. O besimtar, mos bëni si ata jo besimtarët hipokritët, që u thonin vëllezërve, kur këta niseshin në udhtim ose në luftim, sikur të rrinit me ne, as nuk do të vdisnit, as nuk do të vriteshit, që këtë Allahu ta kthej si pikëllim në zemrat e tyre. Allahu është ai që jep jetën dhe sjell vdekjen. Allahu i sheh të gjitha punët që bëni ju. Edhe nëse ju vriteni ose vdesni në ullë të Allahut, falja dhe mëshira Allahut me të vërtet janë më të mira nga ato që kanë grumbulluar ata. Edhe po vdeqet apo u vratë, me siguri do të tuboheni tek Allahu. Në sajet e mëshirës së Allahut, u solle butësisht me ta, o Muhammed, sikur të ishe i ashpër dhe i vrasht, ata do të largoheshin prej teje. Prandaj falu atyre gabimin, kërkoj falje Allahut për ata, dhe këshillohu me ata për çështje të ndryshme. Kur të vendosësh për diçka, mbështetu tek Allahu. Vërtet Allahu i do ata që mbështeten tek ai. Nëse ju ndihmon Allahu, s'ka kush t'ju mposhtë. E nëse ju lë pa ndihmën e ti, kush është ai që do t'ju ndihmoj përveç ti? Pra, vetëm tek Allahu
letë mbështeten besimtarët. Është e pamundër për ndonjë profet që të përvetësoj në mënyrë të pandershme pren e luftës. Kushdo që bën një gjë të tillë, do të vi i ngarkuar me të në ditën e kiametit. E pastaj, do të jepet çdo kujt ajo që ka merituar dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Vallë, a mund të krahasohet ai që kërkon kënaqësinë e Allahut me atë që ka merituar zemërimin e Allahut dhe strehimi i tij është xhehenemi? Sa strehim i keq është ai. Tek Allahu ata kanë shkallë të ndryshme. Allahu i sheh të gjitha veprat që ata bëjnë. Allahu u ka dhënë besimtarve dhuratë të madhe. Kur u solli një të dërguar nga gjiri i tyre, i cili u a lexon shpalljet e tij, i pastron nga gjunahet dhe u mëson librin Kur'anin e urtësinë, diturinë e thellë fetare. Edhe pse më parë, me të vërtet, ata ishin në rrugë krejt të gabuar. Kur ju goditi fatkeqësia, ndërkohë ju i kishit goditur më par armiq tuaj dy fish, ju that. Prej nga na erdhi neve kjo, thuaj o Muhammed, kjo ndodhi prej jush. Vërtet Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Ajo që ju gjeti atë ditë, kur u ndeshën dy ushtrit, ishte me vullnetin e Allahut për të zbuluar se kush janë besimtarët e vërtet dhe për të zbuluar se kush janë me dy faqe. Atyre ju tha: e janë të luftojmë në rrugën e Allahut, ose të paktën mbrohuni? Ata u përgjigjen: sikur ta dinim që do të bëhej luftë e vërtet, me siguri do t'ju pasonim. Atë ditë ata ishin më afër mohimit se sa besimit, sepse me gojën e tyre flisnin atë që nuk e kishin në zemrat e tyre. Allahu e di mirë çfarë fshehin ata. Atyre që nuk luftuan dhe than për vëllezërit e vetë, sikur të na kishin dëgjuar ne, nuk do të ishim vrarë, thua ju. Prapsojeni vdekjen nga vetja, nëse flisni të vërtetën. Kurse se, mos i quani të vdekur ata që janë vrarë në rrugën e Allahut, jo, janë të gjallë, duke u shqyër të Zoti i tyre. Janë të gëzuar, po qfar u ka dhënë Allahu nga dhuntit e ti, dhe gëzohen edhe për ata që ende nuk u janë bashkuar e që kanë ngelur pas tyre dhe ende nuk kanë rënë martir, sepse nuk do të friksohen për çfarë i pret dhe nuk do të pikëllohen për çfarë kanë lënë pas. Ata gëzohen me dhuntit dhe mirësinë e Allahut, sepse Allahu nuk u ahumb shpërblimin besimtarve. Për ata që morën plagë të rënda, pasi u përgjigjen thirrjes së Allahut dhe të dërguarit, dhe për ata që kanë bërë të mira e që i friksohen Allahut, ka shpërblim të madh. Shpërblim kanë edhe ata të cilëve njerëzit hipokrit u than: shumë njerëz po mblidhen kundër jush, prandaj friksohuni. E kjo gjë u ashtoi atyre besimin dhe than:
neve na mjafton Allahu. Ai është mbrojtës i mrekullueshëm. Ata u kthyen me dhuntit dhe mirësitë e Allahut. Nuk i gjeti asgjë e keqe dhe fituan knasinë e Allahut. Allahu është zotërues i mirësive të mëdha. Vetëm djalli i frikson i thtarët e vetë. Ju, mos ju friksoni atyre, por friksohuni prej meje nëse jeni besimtar. Ti o Muhammed, mos u brengos nga ata që nxitojnë në mohim, sepse në të vërtet ata nuk mund të dëmtojnë Allahun aspak. Allahu dëshiron që të mos i shpërblej me kur fardhurate në botën tjetër, dhe për ata ka ndëshkim të madhë. Ata që e ndërrojnë besimin e vërtet me mohim, nuk mund të bëjnë kur fardëmi Allahut, e për ta ka ndëshkim të dhemshëm. Le të mos mendojnë kur se si jo besimtarët, se për ata është mirë që u azgjasim jetën. Ne u azgjasim jetën vetëm për t'i shtuar gjunahet, për ata ka ndëshkim poshtërues. Allahu nuk i lë besimtarët në gjendjen që ndodhen i ju, por do të ndaj të keqin prej të mirit. Allahu nuk do të azbuloj të fshehtën që vetëm aje di, por Allahu zgjedh këtë doj nga të dërguarit e ti. Besoni në Allahun dhe në të dërguarin e ti, nëse besoni dhe i friksoheni Allahut, ju do të keni shpërblim të madhë. Ata që bëhen koprac me të mirat, që a ka dhenë Allahu, kurse si të mos mendojnë se kështu është mirë për ta. Jo, kjo është më keq për ata. Ajo që kanë grumbulluar, do të ngarkohet atyre në qaf ditën e kiametit. E Allahu është trashëgimia e qiejve dhe e tokës, dhe Allahu e di mirë që punon ju. Sigurisht që Allahu i ka dëgjuar fjalët e atyre çifutëve që thanë, Allahu është i varfër, kurse ne jemi të pasur. Ne do të shënojmë atë që thanë. Si dhe vrasjen e profetëve nga ana e tyre, pa kur farë të drejte. Dhe do të themi atyre, shijoni dënimin në zjarë. Ky është ndëshkimi i veprave të duarve tuaja, se Allahu nuk është i pa drejt ndaj robërve të vetë. Atyre që thonë, Allahu na ka urdhuruar që të mos i besojmë as një të dërguari, derisa të na sjell një kurban për ta përpi zjarri, thua jo o Muhammed. Të dërguarit para meje ju kanë sjell juve prova të qarta, si dhe atë që thoni ju. Atëherë, pse i vrat ata, nëse thoni të vërtetën? Nëse ata ty o Muhammed të quajnë për gënjeshtar, dhe të dërguar të tjerë që kanë ardhur para teje janë për gënjeshtruar, donë se kanë sjell shenja të qarta, shkrime dhe librin e ndritur. Çdo shpirt do ta shijoj vdekjen. Shpërblimet do të plotësohen vetëm në ditën e kiametit, ku çdo që shpoton nga zjarri i xhehenemit dhe hyn në xhennet, ai ka fituar gjithçka që mund të dëshirohet. Ndërsa jeta e kësaj bote është vetëm knaqësi mashtruese. Ju me siguri do të sprovoheni në pasurin e në jetën tuaj, dhe do të dëgjoni shumë fyerje nga popujt që ju është dhën libri para jush, si dhe nga paganët. Por
nëse ju duroni dhe ruheni nga të këqijat, atëherë kjo është vërtet përcaktuese e çështjeve. Kujto, o Muhammed, kur Allahu mori premtimin nga ata që është dhënë libri, se do të shpjegojnë ata njerëzve dhe nuk do të fshehin asgjë nga ai, pastaj ata e hodhën pas shpinë e premtimit dhe ndërruan atë me një vlerë të vogël. Sa këmbim të shëmtuar që bën ata. Mos mendo se ata që gëzohen për çfarë kanë punuar dhe dëshirojnë të lavdrohen për çfarë nuk kanë punuar, pra kurse si mos mendo se ata do t'i shpëtojnë dëshkimit, për ata kanë dëshkim të dhemshëm. Allahut i përket sundimi qiejve dhe i tokës, dhe vetëm Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Me të vërtet, në krijimin e qiejve dhe të tokës, dhe në ndërrimin e natës e të ditës, ka shenja për mendarët. Për ata që e përmendin Allahun duke qëndruar në këmbë, ndenjur, ose shtrirë, dhe që meditojnë për krijimin e qiejve dhe të tokës duke thonë, o Zoti ynë, ti nuk i ke krijuar kot këto, lartësuar qofsh nga çdo emet, prandaj na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. O Zoti ynë, cilindo që ti e fut në zjarr, ti e ke poshtëruar atë, dhe për mohuesit nuk do të ketë kur farëndihmuesi. O Zoti ynë, ne dëgjuam një therës që nafton në besim, besoni Zotin tuaj, dhe kështu besuam. O Zoti ynë, na i falë gjunahet tona, na i shlye i gabimet dhe bëna që të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na jep shpërblimin që na ke premtuar në përmjet të dërguarve të tu, dhe mos na poshtëro në ditën e kiametit, se ti, me të vërtet, nuk e shkel premtimin edhe. Dhe Zoti ju përgjigj lutjes së tyre, unë nuk do t'i humbë mundin as kujt nga ju që ka bërë vepra, qoftë mashkull apo femër. Ju jeni një lloj në shpërblim. Atyre që u shpërngulën, u dëbuan nga vatrat e tyre, u munduan në rrugën time, luftuan dhe uran, unë do t'u ambuloj veprat e këqija dhe do t'i shpije në kopshte në për të cilat rjedhin lumen, si shpërblim nga Allahu. Shpërblimi më i mirë është tek Allahu. Ti, o Muhammed, mos u mashtro nga bredhje jo besimtarve në përbot. Kjo mirqenje është e shkurtër, pastaj strehimi i tyre është gjehennemi, sa shtrat i keq është ai vend. Por, ata që i friksohen Zotit të tyre, do të kenë kopshte në për të cilat rjedhin lumenj, dhe ku do të banojnë përjetësisht, si dhurat prej Allahut, dhe ajo që është tek Allahu, është dhurata më e mirë për besimtarët e vërtet. Midis i thtarëve të librit, me siguri ka të atil që e besojnë Allahun, dhe atë që ju shpalur juve, si dhe atë që u është shpalur atyre, duke qenë të përullur para Allahut dhe pa i këmbyer shpaljet e ti me ndonjë vlerë të pakt. Ata do të kenë shpërblimin e tyre te Zoti i tyre. Vërtet, Allahu është
i shpejt në mëgari. O besimtar, bëhuni të dërueshëm dhe nxiteni njëri tjetrin të jeni të tillë. Bëhuni të vendosur dhe vigjilent në vepra të mira dhe në ruajtjen e kufive dhe kieni frikë Allahun që të shpëtoni. Nisa grat, me emrin e Allahut të gjithë më shershmit, më shirplotit. O njerëz, friksojuni Zotit tuaj, i cili ju krijoi prej një njeriu të vetëm, e nga ai krijoi bashortën e tij. Kurse prej atyre të dyve, krijoi shumë meshkuj e femra. Dhe friksojuni Allahut me emrin e të cilit ju kërkoni të drejtat e ndërsjela dhe ruani lidhjet fare fisnore, se vërtet Allahu është përher mbi këqyrës mbi ju. Jepuni pasurin e tyre jetimëve, mos u androni sendet e tyre të mira me tuajat të këqia. Mos e hargjoni pasurin e tyre duke e përzier me pasurin tuaj, se kjo, me të vërtet, është gjunah i madh. Nëse keni frikë, se nuk bëni drejtësi ndaj jetimeve, atëherë, martohoni me ato gra që ju pëlqejnë me 2, me 3 apo me 4, e nëse friksoheni se nuk do të jeni të drejt ndaj të gjithave njësoj, atëherë mjaftohuni me një grua ose me atë sklaven që e keni në pushtetin tuaj. Në këtë mënyrë, do t'i ruheni pa drejtësis më lehtë. Dhe jepuni me gjithë zemër grave tuaja dhuratën e kurorzimit, në qoftë se ato ju falin me dëshirën e vetë diçka prej asaj dhurate, pranojeni atë pa frikë dhe me kënaqësi. Mos e lini në dorë të të pa aftëve menderisht pasurin tuaj, që Allahu ju a ka dhënë si mjet jetese për ju. Ushqejini dhe vishini ata prej saj dhe u thoni atyre fjalë të mira. Vërini në provë jetimët, derisa të bëhen për martesë. Nëse vëreni se janë pjekur, atëherë jepuani pasurinë e tyre. Mos nxitoni në shpenzimin e pasurisë së tyre në mënyrë të panevojshme dhe para se ata të rriten. Kush është pasanik? Le të përmbahet në shfrytëzimin e pasurisë së tyre e në qoftë se është i varfër, le të hargjoj prej asaj aq sa është e arsyeshme dhe e drejtë. Kur tua dorëzoni pasurinë e tyre, bëjeni këtë në prani të dëshmitarve, Allahu është i mjaftueshëm si llogaritës. Meshkujve u takon pjesë nga jo që u a kalën prinderit dhe të afërmit, por edhe femrave u takon pjesë nga jo që u a kalën prinderit dhe të afërmit, qoftë ajo pak apo shumë si pjesë e caktuar dhe e detyruar. E kur në ndarjen e trashigimis të jenë të pranishëm të afërmit pa të drejt trashigimie, jetimët dhe të varfrit, ulloroni edhe atyre diçka dhe thuajuni fjalë të ëmbla. Le të friksohen për trashëgimtarët e të vdekurit ata që janë të pranishëm në shkrimin e testamentit ose që do të kenë nën tutori jetimët. Një lloj, siç friksohen për pasardhësit e vet të dobët që mund të lënë pas vetes. Pra, le ta ken frik Allahun
dhe të flasin drejt. Vërtet, ata që shpenzojnë pasurinë e jetimit pa të drejt, vetëm bushin barkun e tyre me zjarë dhe ata do të digjen në zjarin flakërues. Allahu ju urdhëron kështu në lidhje me trashëgiminë tuaj. Mashkullit i takon aq sa pjesa e dy femrave. Nëse trashëgimtar janë dy e më tepër femra, atëherë u takojnë dy të tretat e pasurisë së trashëguar. Nëse trashëgimtare është vetëm një femër, asaj i takon gjysma e pasurisë. Përsa u përket prinderve të vdekurit, se cilit prej tyre i takon një e gjashta e pasurisë së trashëguar. Nëse i vdekuri ka lënë fëmijë, nëse nuk ka fëmijë dhe prinderit janë trashëgimtarët e ti të vetëm, nënës i takon një e treta, nëse i vdekuri ka vëllezër ose motra, nënës së ti i takon një e gjashta. Ndarja e trashëgimis bëhet gjithë një pas zbatimit të testamentit të lënë dhe pas shlyerjes së borxheve të vdekurit. Ju nuk e dini se cili është më i afërt për ju nga dobia, prinderit tuaj apo fëmijët tuaj. Ky caktim është nga ana e Allahut, pa dyshim Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Juve ju takon gjysma e pasurisë nga ajo që kanë lënë bashortet tuaja, nëse ato nuk kanë fëmijë, por nëse kanë fëmijë, ju takon një e katërt e asaj që kanë lënë ato, pasi të kryhet testamenti e të lahet borxhi. Në qoftë se nuk keni fëmijë, vejushave tuaja u takon një e katërt e pasurisë që keni lënë, e nëse keni fëmijë, atyre u takon një e teta nga ajo që keni lënë, pasi të kryhet testamenti e të lahet borxhi. Nëse i vdekuri, qoftë burr ose grua, është pa prindër dhe fëmijë, por ka vëlla ose motër prej nënës, atëherë çdo njerit prej tyre i takon një e gjashta. E nëse ka më shumë nga ata, atëherë marrin pjesë bashkërisht në një të tretën e pasurisë, pasi të kryhet testamenti e të lahet borxhi duke mos e dëmtuar askënd. Kjo është porosia e Allahut. Allahu është i gjithdijshëm dhe shumë durues. Këta janë kufit e caktuar prej Allahut, atë që i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, ai e shpije në kopshte në për të cilët rrjedhin lumenj dhe kudo të qëndrojnë për herë, kjo është fitorja e madhe. Ndërsa, atë që nuk i bindet Allahut dhe të dërguarit të ti, dhe shkel kufit e vënd prej ti, Allahu e shpije në zjarë, ku do të qëndroj për herë dhe për të ka ndëshkim poshtërues. Për gratë juaja që bëjnë imoralitet, kërkoni që të dëshmojnë për këtë gjë 4 vetë prej jush. Nëse dëshmojnë për këtë gjë, i mbani ato në shtëpi derisa t'u vi vdekja dhe derisa Allahu t'u jap atyre rrug dalje tjetër. Dhe ata të dy prej jush që kanë bërë punë të turpshme, i ndëshkoni që të dy, e nëse pendohen dhe përmirsohen, u ahiqni dënimin se Allahu e pranon pendimin dhe është mëshirues. Allahu është pranuesi pendimit vetëm për ata që bëjnë ndonjë të keqe nga padituria dhe pendohen shpejt. Pra, këtyre Allahu u pranon pendimin. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Nuk pranohet pendimi i atyre që vazhdimisht bëjnë të këqija, e kur u afrohet vdekja, atëherë thonë, unë tani me të vërtet po pendohem. As për ata që vdesin duke qenë jo besimtar, për këta ne kemi përgatitur dënim të dhëmshëm. O besimtar, nuk ju lejohet që t'i merrni në trashëgim gratë me forcë.
Mos i trajtoni ato ashpër me qëllimin që t'u merrni një pjesë të dhuratës martesore që u keni dhënë. Një gjë e tillë ju lejohet vetëm atëherë kur ato bëjnë imoralitet të hapur. Jetoni e silluni mirë me to. Në qoftë se ato nuk ju pëlqejnë, atëherë duroni sepse është e mundur që juve të mos ju pëlqejë diçka, por që Allahut ju sjell në përmjet saj shumë të mira. Në qoftë se dëshironi të ndërroni grua, duke e lëshuar njërën për të marrë një tjetër, asaj që i keni dhënë pasuri, mos i merrni nga jo pasuri asgjë. A do ta merrnit atë padrejtësisht, duke bërë gjunah të qartë? Si do t'ja merrnit atë dhuratë kur ju i jeni dhënë njëra tjetrit dhe kur ato kanë marrë nga ju besë të fortë? Mos i merrni ato gra që kanë qenë gratë e baballarëve tuaj, përveç rasteve që tashmë kanë kaluar. Vërtet, kjo është vepër e keqe dhe rrugë e shëmtuar. Ju ndalohet martesa me nënat tuaja, me bijat tuaja, me motrat tuaja, me hallat tuaja, me tezet tuaja, me bijt e vëllezërve dhe bijat e motrave, dhe nënat gratë që ju kanë dhënë gji, me motrat tuaja që kanë thithur prej një gjiri, me nënat e grave tuaja, me vajzën e gruas suaj që gjendet nën kujdestarin tuaj, nëse me atë grua keni pasur marrëdhënie bashkëshortore, e nëse nuk keni pasur marrëdhënie bashkëshortore, atëherë nuk ka pengesa. Ju ndalohet martesa me gratë e bijve tuaj dhe ti bashkoni dy motra, përveç rasteve që tashmë kanë kaluar. Padyshim, Allahu është falës dhe më shirë plot. Ju ndalohet martesa edhe me gratë që gjenden nën kuror, përveç atyre që i zini robëresha. Ky është urdhri i Allahut. Ju janë lejuar të tjerat, me kusht që t'i kërkoni me dhuratë nga pasuria juaj për martesë, e jo për marrëdhënie jashtë martese. Grave, me të cilat kaloni jetë bashkëshortore, jepuni dhuratat e detyrueshme për jetesë. Ska gjunah për ju, me pëlqimin e të dyja palëve, që ta shtoni apo ta paksoni sasinë e dhuratës së premtuar, se Allahu me të vërtet është i gjithdijshëm dhe i urtë. Cili do nga ju